Autori plagose së studentes greke dy ditë më parë në Torino deklaroi për para policisë se nuk dëshironte ta vriste ishte dashurën e tij, por vetëm ta trëmbte. Me lot në sy jetë mirë kur smalaj, e pyeti policinë se në çfarë gjendje ishte e reja e cila po luftonte për jetën në spital pasi mori 5 goditje me thikë. Si është ajo? Më trego si është. Unë nuk doja ta vrisja, thjesht doja ta trëmbja. Përsëriti mes lotëve jetë mirë kur smalaj, raportojnë mediat shqinje. Motivi i sulmit mbetet ende i paqartë, por ai pretendoi për një komplot nga një mik dhe vajza për ta infektuar atë me sida, po për këtë nuk ka fakte. Nëna e vajzës nga ana tjetër deklaroi se vajza e saj ishte ndarë me shqiptarin, por ky i fundit nuk e pranonte këtë vendim, prandaj dhe e kishte sulmuar. Ngjarja ka ndodhur pak ditë më parë ku 27 vjeçari shqiptar Jetmir Kursmalaj goditi me thikë në barkë Gjoks. Ishte dashurën e tij Gjorgja Kaslouni, 21 vjeçë. Vajza është dërguar në spital dhe është vendosur nën kujdesin intensiv, ndërsa shqiptari është arrestuar me akuzën e tentativës për vrasje. Një makinë parkuar pranë gjykatës në qytetin Elbasanit ka marrë flak, ndërkohë që ka djegur dhe një mjet që ishte parkuar ngjitur me të. Zjarri fillimisht ka rënë në mjetin tip Skoda dhe më pas është përcuar edhe në mjetin tjetër. Dyshohet se zjarri të ketë qenë i qëllimshëm. Policia ndodhet në vendin e ngjarjes dhe vijon hetimet për zbardhjen e plotë të shkaqeve të rënies së zjarrit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se mund të pritet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me Bashkimin Evropian të bëjnë presion ndaj Serbisë për të njohur Kosovën në periudhën e ardhshme. Gjatë një deklarate për mediat, Vučić tha se Serbinë e pret një periudhë e vështirë, gjatë të cilës do t'ju ekspozohet të gjithë presioneve, fushatave dhe të pavërtetave të mundshme, raporton REL. Është e rëndësishme të kuptohet pesha e pozitës në të cilën jemi, sidomos tani pas ndryshimit në administratën amerikane. Duhet të pritet presioni përqendruar i Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbi Serbinë për të përmbushur kërkesat për, siç e thon hapur amerikanët, njohjen e Kosovës. Ndërsa Bashkimi Evropian do të përdorë një fjalor pak më ndryshe, por do të shkoj drejt të njëjtë qëllim, tha presidenti Vučić. A do të goditet me zdehu nga ngjarje klimaterike ekstreme? Ja çfarë thot studimi fundit. Rreshjet ekstreme të shiut sjellin pasoja shkatërruese për shoqëritë dhe ekonomitë e vendeve ku ndodhin. Vende të ndryshme përreth mesdheut preken shpesh nga ngjarje të tilla, duke çuar në rrëshqitje të tokës dhe përmbytje të mëdha. Është shumë sfiduese të parashikosh shumë ditë më parë se kur dhe ku do të ketë rreshje të mëdha shiu. Kështu, studiuesit po përpiqen që të zhvillojnë mjete të reja për të parashikuar më mirë fenomenet ekstreme të motit, për të bërë paralajmërime më të hershme dhe për të pasur strategjitë duhura të zbutjes së efekteve, thot autori kryesor i studimit Nikolos Mastrantonas. Studiuesit analizuan të dhënat e motit nga viti 1979 deri më sot, duke e klasifikuar motin në 9 modele me tipare të dallueshme atmosferike mbi mesdhe. Studimi tregon se ekziston një lidhje fort midis këtyre 9 modeleve dhe vendodhjes së ngjarjes ekstreme të motit. Tani ne mund të përdorim të dhënat për të dalë në një model që do të na ndihmojë për të parashikuar më mirë shiun ekstrem në mesdhe, thot profesor Jörg Matsulat i Universitetit të Freibergut. Gjeologu thekson, kur bëhet fjalë për klimën, deti mesdhe është një rajon veçanërisht interesant, pasi është i rrethuar nga kontinente të mëdha dhe bargmale të shumtë. Klima rajonale e zonës varet gjithashtu nga modelet në shkallë të gjerë mbi Oqeanin Atlantik, Ballkan dhe Detin e Zi. Sipas studimit, nëntë modelet shoqërohen me sisteme të paqëndrueshme me presion të ulët apo ato me kushte të qëndrueshme anticiklonike që shtrihen për qindra kilometra. Kushtet të tilla çojnë ngjarje ekstreme të rreshjeve dhe nën rajone të ndryshme të mesdheut, thot Mastrantonas.